Kryeministri i Republikës së Shqipërisë Edi Rama do të qëndrojë nga dita e martë për një vizitë dyditore në Maçani. Burimet diplomatike pranë MPJ-s informojnë për Zhurnal se Rama do të ketë takim me krerët shtetëror, si dhe me liderët e partive shqiptare. Kjo është vizita e parë në Maçani e zotit Rama në cilësinë e kryeministrit.